Zoti Gadili, ju sa po keni njoftuar kërkesën për tërheqjen e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Cilat janë motivet që u shtynë juve në këtë kërkesë? Sparja në arsye politike. U provua që është një projekt i pasuksesshëm, nuk siguroi sukses për demokratët, nuk arriti të shpërblej demokratët për mbështetjen e pakursyer të përhershme që janë dhënë në këto 8 vjet. Ndaj të marr përgjegjësitë si kryetar. Është kryetari që i ka marrë mbështetje të pa kursyer, të pa negociuar nga demokratët. Së dyti, janë arsye etike. Në politikë ne jemi për një kaos, ne jemi për një projekt. Në qoftë se ky projekt nuk realizohet, duhet që brenda etikës normale të politikës po dhe të shoqërisë të marrë përgjegjësitë kryetari që është ai që ka drejtuar opozitën për këto 8 vjet. Kemi dhe një standard në Partinë Demokratike. Ish kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Berisha, mbas humbjes, hapi procesin e zgjedhjeve për të krijuar një leadership të ri. Pjesa tjetër është një detyrim i etik që vendi të ketë opozitë. Dhe ne kemi detyrën si Parti Demokratike të krijojmë opozitën e re. Dhe ne nuk mund të humbim kohë të presim se sa kohë do të marri, le të themi, rivlerësimi apo reflektimi i kryetarit ekzistues apo i forumeve të tjera. Kemi traditën e para 4 vjetësh, që me njëherë mbas zgjedhjeve ne kemi shkuar brenda mandatit kryetarit në zgjedhje për kryetar të ri. Opozita duhet të riorganizohet që sot për të qenë gati që në shtator të fillojmë një opozitë të re, me një mobilizim të fort politik dhe me energji të forta të mbështetjes tonë politike. Zoti Gadili, çfarë nuk kuptoni ju kur thoni një opozitë re? Një opozitë re e cila mobilizon të gjithë energjitë dhe nuk lë jashtë mobilizimit asnjë individ, e jo më fraksionet dhe flukse, që mobilizon çdo gjë opozitare, që ka përcen Partinë Demokratike dhe që shkon përtej në të gjithë shoqërinë shqiptare, për një lëvizje të gjerë popullore, që të shndrojë pakënaqësinë, pasigurinë e jetës dhe shpresës, mungesën e shpresës shqiptare, ta shndrojë në një energji ndryshimi. Ne nuk e bëmë dot këtë në këto 8 vjet, ne duhet ta bëjmë. Ne nuk mund të fshihemi duke anatemuar apo duke demonizuar vetëm kundërshtarin. Kundërshtarin nuk e zgjedhim. Ne duhet luftojmë fort që të kryojmë mbështetje politike maksimale, që mali i mbështetjes i shprehur në vota të kapërcejë çdo zullum, qoftë edhe zullumin më të madh që mund të bëjë Edi Rama apo kush do tjetër. Zoti Gadili, një pyetje të fundit. Ju vetë keni shprehur ambicien për të kandiduar për drejtimin e Partisë Demokratike. Sa të vështirë e shihni këtë mision në një situatë të tillë kur Partia Demokratike vjen pas disa humbjesh rradhazi? Natyrisht çdo ringritje është e vështirë. Dhe kam bindjen që do të gjejmë mirëkuptimin e demokratëve së pari për një proces të gjerë, konsultimi, bashkëbisedimi për ta ringritur Partinë Demokratike si një forcë jo thjesht që synon me kalkulime të jetë në pushtet, po si një forcë e parë politike në vend. Forca më e votuar në vend që të marrë përgjegjësitë e qeverisjes. Kjo parti ka misionin e opozitarizmit, ka lindur nga opozitarizmi dhe duhet i kthehet edhe një herë asaj kulture opozitare që mobilizon çdo individ, çdo shtres shoqërisë dhe që siguron qeverisje të mirë, që siguron një qeverisje me integritet, larg çdo lloj vesi të politikës deri më sotme. Zoti Gadili, faleminderit. Faleminderit juve.